Përshëndetje të shtrenjtët e mi, mirë se vini në Golden Truth Tarot. Dhe tani, le të fillojmë me parashikimin e muajit shkurt për shenjën e peshqve. Peshq në javën e parë të shkurtit, ju shoh të qetë, shikoj që të doni të shpenzoni kohë në komoditetin e shtëpisë tuaj, të jeni vetëm, të jeni rahat, do doni të merrni informacion gjatë kësaj jave. Dikush mund të lexoj libra, dikush mund të marrë informacion duke parë online çfarë ty të intereson, tema që të pëlqejnë. Po përveç kësaj, shikoj që jeni edhe të fokusuar tek diçka që ju ngacmon nga ana emocionale. Dhe kjo është një dashuri e pamundur, është një situatë e komplikuar, është një dashuri për disa peshq gati platonike. Rastet mund të jenë të ndryshme, për dikë është një person nga e shkuara juaj që mund të keni pasur një lidhje më përpara, jeni ndarë, ky person ka vazhduar jetën, mund të jetë martuar, të ketë krijuar familje, të ketë fëmijë, por ju ka mbetur si ajo dashuria e madhe që nuk keni mundur ta përjetoni dhe ta çoni deri në fund ashtu siç keni dashur. Për dikë mund të jetë një situatë, një romancë ku të dyja palët jeni në një raport, por keni pëlqim për njëri tjetrin, jeni në këtë marrëdhënie paralele që duhet ta mbani të fshehtë. Për dikë tjetër, pastaj është një situatë që shikoj që ka të bëjë me një ngacmim, me një flirt, ndoshta nuk janë shprehur gjërat akoma mes jush, por pëlqimi është i fortë nga ana juaj, por edhe nga ana tjetër. Për femrat e shenjës së peshqve, sidomos, shikoj që ju jeni në një pozicion ku jeni të lakmuara, jeni të admiruara, keni dikë që ju shikon, që ju studion, një admirues të fshehtë, mund të merrni, ta ndjeni këtë, ti vetë do ta ndjesh këtë energji, do ta ndjesh nga vëmendja që do të marrësh, qoftë online, qoftë mund të jetë vëmendje që ti e merr kur në ambientin e punës ose në ambiente të tjera, ndjen që energjia është tek ty, që dikush po të sheh, që dikush po të studion, që dikush po shikon çdo lëvizje tënde, sepse të konsideron si një femër e paarritshme, si një person që ka vlera dhe cilësi shumë të larta. Bas datës, sidomos bas datës 6, kur Mërkuri, planeti i komunikimit dhe i mendjes, futet në shenjën tuaj në peshk, do t'ju bëjë që intuita juaj të jetë e jashtëzakonshme. Këtu do të keni ëndra shumë të fuqishme peshk, këtu do të keni momente me intuit, momente ndjesie, të duket sikur dikush po të mendon, sikur gati në mënyrë telepatike ti arrin të lexosh mendimet e dikujt tjetër. Dhe shumë nga ju në këtë kohë do kërkoni për lexime me letra tarot ose lexime astrologjie. Nëse jeni të interesuar, mund të rezervoni një lexim privat me mua nëse jeni në një situatë të tillë dhe doni të dini se si do të zhvillohen gjërat mëtej në raportin tuaj në çift për sa i përket dashurisë. Mund të më gjeni tek websajti im në www.goldentruthtarot.com, linkun e keni këtu poshtë tek video dhe tek përshkrimi. Dhe në këtë formë, duke kërkuar udhëzim, duke kërkuar ndihmë nëpërmjet tarove për një lexim, do arrini të merrni më shumë informacion në lidhje me situatën se çfarë do të ndodh mëtej. Kurse java e dytë do të jetë një javë ku ju shikoj të fokusuar më tepër tek gjëra që janë praktike, që kanë të bëjnë me jetën, me përditshmërinë, me atë aftësinë për të mbledhur para, për të kursyer, do të filloni të mendoni pak më në afatgjatë. Për një kohë mund ta keni jetuar jetën me, ndoshta edhe se keni pasur mundësi, disa peshq të tjerë thjesht e keni jetuar jetën duke dalë, duke u argëtuar, duke shijuar çdo ditë ditës. Por në këtë javë të dytë do thoni, ok, po çfarë do të ndodh më tej? Duhet të kem para, duhet të kem kursime, duhet të kem diçka më njanë, apo duhet të mbledh para për të blerë një shtëpi. Do shikoni anën praktike të situatës, anën praktike të gjërave. Dhe mund të keni edhe pak nga ana ekonomike, nga ana financiare, pak kënaqësi në lidhje me punën për ata që janë në punë, sepse rezultatet nuk po vinë aq shpejt sa ju do dëshironi pesh.
paga mund të jetë mjaftueshëm, por nuk të lejon për të kursyer ose për të pasur të ardhura më shumë dhe ti ke dëshirën për të fituar më tepër, por procesi, rruga nga ana profesionale në cilën ti ndodhesh, është një rrugë që do doj kohë. Nuk është diçka që do ndodh brenda shkurtit apo për një kohë caktuar, do duhet të investosh në një proces goxha i gjatë. Për të tjerë, pastaj shikoj një situatë, nëse jeni pa punë, një situatë ku mund të keni bërë aplikime, të keni kërkuar dhe vazhdoni jeni në procesin e kërkimit, opsionet ose intervista mund të keni dhënë, mund të keni marrë disa emaile, por gjërat nuk do finalizohen akoma në shkurt, paktën jo në javën e dytë. Java e tretë do të jetë një javë shumë interesante, një javë me energji të fuqishme. Kemi edhe me datë 10 Afroditën, planetin e dashurisë dhe të romancës, ju futet në energjinë tuaj, në peshk. Kjo ju bën shumë romantik, ju bën shumë të ndjeshëm, ju bën që ta shikoni gjithçka me ato sytë e romancës, me atë pjesën e të bukurës, me atë pjesën e ndjenjës, e emocionit, gati si një film, gjithçka ju duket shumë artistike. Dhe java e tretë është një javë e veçantë sepse kemi ndryshimin e vitit kalimin nga viti i gjarprit tek viti i kalit me datë 17 shkurt, kur është viti i ri kines ose viti i ri hënor, dhe përveç kësaj kemi edhe një eklips. Eklipsin e hënës së re në ujor, që është një energji pak e fortë, pak kaotike dhe do të ndodhë fiks një ditë përpara se dielli të kalojë në shenjën tuaj, me datë 18 kalon në peshk dhe atëherë ju jeni në sezonin tuaj. Shikoj një person në javën e tretë, një person që ose juve do të merrni një hap për të shprehur dashurinë dikujt ose për të bërë një gest romantik ndaj dikujt, ose do të merrni vëmendje, do të merrni një gest të tillë, do të merrni komplimenta, do të merrni përkëdheli, do të merrni ndoshta edhe një ftesë për një takim. Ky është një person nga ana emocionale që e dashuron idenë e dashurisë, idenë e flirtit, idenë e romancës. Është një person me ndjeshmëri të lartë, por jo me qëndrueshmëri emocionale. Prandaj ju vetë si peshë, nëse po kërkoni stabilitet, nëse po kërkoni një lidhje afatgjate të qëndrueshme, ky nuk është personi i duhur. Po edhe ti vetë mund të kesh se kjo është energjia jote, energjia e ujit, edhe ti vetë ke luhatje. Një javë mund ta shikosh diçka dhe të thuash po unë dua këtë gjë, dua një lidhje, dua ta ndjeja të ndjenjën e emocionin e dashurisë, pastaj në një javë tjetër mund të ndryshosh komplet mendimin dhe të thuash jo, që dua dashurinë, është harxhim kohe, duhet të fokusohem tek parat, fokusohem tek gjërat materiale që ja vlejnë, jo të harxoj kohën time të zhgënjehem prapë, se që mund të jem zhgënjur më përpara. Edhe ti vetë nuk e ke të qartë se çfarë do brenda teje, se çfarë nga ana emocionale, se çfarë është më e mira për ty. Kalon nga një ekstrem në ekstremin tjetër. Gjithë kjo energjia e peshëve të bën që ta duash dashurinë, ta duash romancën, të duash ndjenjën e bukur të dashurisë, por nga ana tjetër ke frikë, të duket humbje kohe, të duket si një gjë pa vlerë, të duket si diçka sipërfaqësore. Java e tretë do të jetë një javë edhe për disa peshë, sidomos ata që kanë fëmijë që janë në një moshë që mund të jenë adoleshent ose janë të rinj, që do të kenë një vuajtje nga ana emocionale, edhe deri diku mund ta gjesh edhe ti veten në zhgënjimin e fëmijës, mund ta gjesh veten në mënyrën se si e sjell vetë më përpara në adoleshencë, nga përjetimi, mund të ketë shpërthime emocionale, mund të qaj, mund të mërzitet, mund të thotë unë nuk jetoj dot pa këtë person, sepse ndoshta po kalon ndarjen e parë ose zhgënjimin e parë në dashuri dhe do të jetë një përjetim goxha i fortë që do të të kthej edhe ty vetë si prind, do të të kthej pas në kohë në gjëra që ti ke kaluar vetë më përpara.
sidomos ato peshë që kanë një fëmijë që ka ose ascendenten ose diellin në gafore, në po peshk ose akrep, ana, edhe lidhja shpirtërore mes ju të dyve do të jetë një lidhje e fortë. Kurse java e fundit do të jetë një javë më e qetë, pak të trazimin e madh të asaj energjisë kaotike të eklipseve të gjithçkaje. Gjëra do të vinë duke u qetësuar, ju shikoj më të lumtur, ju shikoj më me konfidencë, shikoj këto komplimentet e javës së tretë, qofshin të vërteta, qofshin momentale, qofshin për një kohë të shkurtër, do t'ju bëjnë mirë se do ndjeni bukur, do ndjeni mirë, do ndjeni në formë, do merrni vëmendje, komplimentat dhe dhuratat i pranon edhe mbreti, i pranon çdo person, prandaj është gjithmonë diçka që është e mirë dhe është pozitive. Dhe do jetë një javë ku do doni të dilni, do doni të argëtoheni, disa peshë mund të kenë ditëlindjen gjatë kësaj kohe dhe jeni jeni në sezonin tuaj, në sezonin e peshëve, kështu që doni ta shijoni këtë fazë, këtë periudhë, ju shikoj të qetë, është një kohë e bukur, është një kohë pozitive, mundet edhe të bëni pushime, të shkëputeni, të shkoni në një vend të ngrohtë, do doni ta shijoni javën e fundit sa më shumë dhe në vijat përgjithshme shikoj me humor të mirë, ju shikoj në formë, ju shikoj shumë më optimist për të ardhmen. Kurse nga orakulli i mesazheve të universit, mesazhi për ju, për muajin shkurt thot my outer experiences are a reflection of my internal condition. Pra, eksperiencat tuaja të jashtme reflektojnë botën tënde të brendshme shpirtërore. Atë që ti do, atë që ti do ta realizosh, kthehet, vjen në realitetin tënd. Sidomos kjo ndodh shumë tek pjesa e dashurisë, tek pjesa e romancës. Shumë lidhje dhe shumë njohje janë pasqyra. Pra kur të pëlqen diçka tek një person, do të thotë që ato vlera, ato cilësitë i ke edhe vet. Kur shikon disa gjëra që nuk të pëlqejnë, disa sjellje, disa karakteristika që ty nuk të pëlqejnë, do të thotë që ato karakteristika ti ke edhe vet si person. Shpesh marrëdhëniet janë të tilla, janë pasqyrë. Prandaj, nëse ti do që të ndryshosh atë eksperiencën e jashtme, pra çfarë po ndodh së jashtmi në realitetin tënd, filloje gjithmonë duke ndryshuar gjendjen tënde të brendshme shpirtërore. Nëse ti vetë ke dyzim dhe nuk e ke të qartë, do një marrëdhënie apo s'do një marrëdhënie, do dashuri apo s'do dashuri, do të fokusohesh tek romanca apo s'do të fokusohesh tek romanca, tendenca është që të tërheqësh një partner ose një partnere që sillet po një lloj, që një herë sillet në një formë, pastaj sillet në një formë komplet të kundërtën e asaj, ka luhatje, kështu që qartësoje këtë pjesë brenda vetes tënde, ti vetë se çfarë do, se çfarë është më e mira për ty, dhe më pas ajo do të kaloj edhe në realitetin tënd dhe do të heqësh një person që i ka po ide të qarta, një lloj siç e ke ti brenda vetes, se çfarë ti do dhe çfarë është vërtet e rëndësishme për ty. Okej, pesh, kjo është gjithçka që unë shikoj për ju për muaj shkurt. Ju falenderoj shumë që më ndoqët. Nëse të pëlqeu ky lexim, të lutem më jep një like, një koment, mos haro të abonohesh, të bësh subscribe që mos të humbasësh videot e ardhshme dhe bashkë të dëgjohemi, të uroj gjithë të mirat. Mirupafshim.